Jemi së tek një moment në fakt që siç edhe them gjithnjë nuk është të preferuarit e mi, po më pëlqen shumë ama Adrilioni që vjen gjithmonë edhe flet për sport. Plus nuk e di se kolega ime ka marrë këtë. Ua, nuk e di pse. Çfarë do të thënë nuk e di pse. Çka kanë ndeshje sot çka? Po kanë ndeshje pra është derbi. E di çfarë derbi? Derbi, është ai termi që unë mësova që nuk ishte thjesht një pije, që më shumë se aq. Ja. Derbi kryeqytetit është sot Tirana Partizani, un kam marr masat se edhe kanë filluar tifon këtu e sa ditë. Po pse s'kam një shall të kuq? Po jo, se ket kuq ti e ket bardhë, ndihmojnë çunat më një herë me një shall. Ja mos e ka. E sjelli pas që mos lëvizin këtu vetëm shallin bardhë vjen. Jo, presim shallin tjetër, po dëgjon përshëndetje mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se gjej. Mirë se erdhe, ja na sjellin pak shallin. Sa prek dot në fakt. Po ndizet atmosfera pa filluar. Çfarë është tani? Ka kështu Partizani. Tifozët e Tiranës i deklaruar deri tani me Tiranën. Ndryshe. Prandaj sa ashtu janë ata të mbrapsht. Mos fol kështu. Neve do të flasim tani për derbin e kryeqytetit ulet. Sa put sa të gjë, no. Çami? Rrethin tim. Mirë mëngjes, u ishte ke ardhur. Mirë mëngjes. Këtë të bën derbi i kryeqytetit. Ndër atmosferën, pra ky është derbi. Shiko se si jeni të mbledhur. Kartolina e futbollit shqiptar dhe flitet ja pra. Shumë orë dhe ditë para se të fillojë dhe vazhdojnë diskutimet edhe pasi përfundon. Për shkak se janë dy ekipe legjendare që do zbresin në fush, një ndeshje që pritet një spektakël i jashtëzakonshëm. Ka pasur një interes të paparë për bileta, janë shitur deri tani 18.500 bileta. Imagjino 22.000 vende ka gjithsej. Në fakt, i gjithë kapaciteti për këtë ndeshje është 20.200 bileta për shkak se do vendosen edhe kordonët për të ndarë. Pra tifozërit mos ketë edhe incidente mes tyre. Sepse mos ketë rrezik që dy tifozërit janë pak të zjarta. Absolutisht, janë të zjarta dhe ka pasur edhe përplasje, kryesisht edhe në rrugë, por edhe në derbet kaluar sigurisht janë këto ngacmime dhe këto e bën akoma më të bukur derbin, por jo të shkojmë njerëzit tua. Jo të shkojmë deri ke dhuna, jo të shkojmë deri tek këto elementë cilët e prishin për shembull. Absolutisht, ka pasur edhe incidente të tilla në ndeshjen e fundit Tirana Kuksi sigurisht u thyr 164 stola nga dy ekipet, nga dy tifozët, pra tifozërit e ekipeve sigurisht nuk është një gjë e mirë, është të vjen keq që ai stol aty të mban ty për 90 minuta dhe ti në fund i trishtuar me rezultatin, po se edhe i egzaltuar, shkon e kap e e që thyen. Ka qenë një diskutim që unë edhe ne kemi bërë këtu në studio, sepse me thënë të drejtën mua më ka ardhur shumë keq situata ka qenë ajo, për të qenë sinqert, edhe nuk e kuptoj se si në 2020-ën akoma kemi reagime të tilla të panevojshme, edhe që absolutisht ne si media duhet i dënojmë edhe t'i vëmë theksin, ashtu sikur se edhe autoritetet përkatëse duhet të marrin të gjitha masat për dëmtimin që është bërë stadiumit Air Albania Stadium në ndeshjen Tirana Kuksi. Megjithatë le të shpresojmë që situata të tilla ne nuk do t'i kemi në ndeshjen e sotme, e cila do të mbahet në orën 18:00. Në orën 19:00 në Air Albania është do shkosh ti? Kryefjalë. Do shkosh se s'bën. Është një ndeshje që egzalton të gjithë kryeqytetin, kanë filluar tifozërit me thumbimet e tyre në rrjetet sociale, tifogrupet kryesisht janë fanatikë. Është arritur profili fatos në çdo vend. Jo, janë tifogrupe në faqe zyrtare nga ana tjetër guerrilsat. Është një ndeshje që egzalton. Pritet me shumë interes, Tirana është në kryet klasifikimit, pas kaq shumë kohësh, e presin me shumë dëshirë tifozërit. Është një ndeshje që pa e kuptuar të fut brenda, të thith, është si me magnet dhe ti edhe nëse je thjesht një tifoz, shumë e vështirë kjo pyetje. Këtë nuk e din as. Po Tirana do fitojë, s'do diskutohet çiko. Besoj fiton, do fitojë ekipi që do bëjë më pak gabime dhe do jetë më qet psikologjikisht, por kam përshtypjen që asnjë nga ekipet nuk është i qet psikologjikisht aq më tepër Partizani. Ndeshja fitohet, e fiton ekipi që ka më pak presion dhe ekipi që është më efikas në sulm. Megjithatë një presion shumë të madh Tirana pati edhe gjatë ndeshjes Tirana Kuksi ku luftoi për vendin e parë si nga Tirana si nga Kuksi, më në fund Tirana ne shohim në krye të listës me 44 pikë në ndryshim nga Kuksi që ka 42 pikë ose të paktën aq kanë qenë në ditën që unë luaj ndeshja. Si janë zhvilluar ngjarjet më tej? Është shumë saktë. Tirana në atë ndeshje nuk ishte ndonjë presion edhe shumë të madh, realisht le ta themi, është ndryshe derbi. Jo, presion në sensin që po luante me rivalin direkt dhe për të marrë kreun, absolutisht po, por kishte një besim, një moral të lartë. Tirana ka 9 fitore, në 11 ndeshjet e fundit ka arritur duke llogaritur edhe Kupën e Shqipërisë, pra ka vetëm një barazim. Edhe ka lënë vetëm 2 pikë në kampionat në 9 ndeshje dhe ky është një element shumë pozitiv. Asnjë skuadër nuk ka pasur këtë ritëm në
në këtë sezon, por edhe në sezonet e fundit. Pra kjo tregon që për forcën e këtij ekipi, por sigurisht ka pasur edhe diskutime dhe analiza, është edhe një problem që Tirana arrin dhe fiton gjithmonë në fund, por fitojnë në fund nga derbi, e nisim ku erdhi përmbysja kthesa e madhe e Tiranës me Partizanin që fitoi në fund. Fitoi me Vllaznin, me Skënderbeun barazdoi, me Kuksin dy gola në fund. Pra janë disa ndeshje që Bardhë Blut kanë arritur të marrin fitoren në minutat e fundit. Por sigurisht dhe kjo ngjall në një farë mënyrë okay, derisa do zgjasi që ekipi të fitoi në fund, sepse ndonjëherë nuk është as fati, nuk janë elementet, ka shumë faktor. Sigurisht ndeshja me Kuksin ishte një ndeshje që u vendos edhe nga Batha, i cili realizoi një gol shkëlqyer dhe më pas erdhi një motivim jashtëzakonshëm, besimi, sepse është edhe çështje besimi, duke besuar deri në fund, atëherë ndodhin përmbysjet e mëdha, fitoret e mëdha, është një element shumë i rëndësishëm, besimi, motivimi, karikimi që skuadra ka, por një element plus, tifozët e Tiranës e kishin në ndeshjen me Kuksin, ishin tifozët dhe do ta kenë absolutisht sot në derbin me Partizanit, pasi po le ta themi pjesa e madhe e Kekut pra është e Tiranës, pasi është ekipi organizator, drejtuesit kanë menduar ta kthejnë edhe në një shfaqje realisht, pra ti t'japin për masa tjera kësaj ndeshje duke ftuar do performoi edhe këngëtari Mike përpara startit po, takimit. Po, ishte edhe Mike i ftuar. Megjithatë një veprim i bukur, por nuk e kuptoj shumë se çfarë lidhje ka Mike-u me Tiranën, sepse më duket pak e çuditshme. Po, duan e do publiku edhe për të krijuar atmosferë. Okej, okay, e do, po me Tiranën nuk është se ka ndonjë lidhje realisht. Start me Itali lidhje po atë. Ok. Shikon, nuk është se i dhe që keq nga futbolli, shikon që i e përmirësuar. Fiksë futbol, pa. Edhe, me gjitha të është pozitive fakti që po mendojnë duke në një farë mënyrë duke marrë nga kompeticionet e huaja nga si po zhvillohet jashtë, ta kthejnë edhe në Shqipëri dhe t'japin për masa tjera. Kjo është e rëndësishme, sot pritet ketë sigurisht shumë familjarë në stadium, shumë femra, edhe fëmijë me prindër dhe kjo është shumë pozitive, pasi duhet konsideruar si fest dhe ndeshjet e kryesisht futbolli, nuk është vetëm për ato tifo grupet apo ultrasit që në një farë mënyrë e ekzaltojnë stadiumin me koreografitë jashtëzakonshme që bëjnë, por nga ana tjetër kanë edhe ato sharjet, ofendimet pikante që sigurisht deri diku edhe në një farë masë janë lejuara sepse nuk jemi në bibliotek, po jemi në stadium. Më shumë mërzitur në fakt Drilon, diet se të ndërpreva mendimin, po. Pse në Shqipëri s'kemi kështu cheerleaders ne? Siç kanë Amerikë dalin gota kështu gim. Je ne, kështu ragazze pompon që janë këto me. Këtu duhet të jemi më tepër tek ndeshja. S'ka në Shqipëri kështu. E voleybollit dhe basketbollit, nxitet tifozët. Jo, ka edhe këto që luajnë kështu soccer në Amerikë. Po më janë këtu gjosa gimnazeve që shkojnë kështu me kështu me barkë jashtë, kështu. Kam bësh livin aty ti do ishe prezant. Po aty më janë ashtu për shkuan stadium, ndoshta se këtu vetëm çfarë shkoj Ariolën do shoh. Ariolën e shoh. E ke gabim, do kesh shumë femra të bukura në stadium, dhe nëse është tjetër një vajzë e njohur përveç Ariola Shehu, do të jetë sot atje e veshur me një dekolte, po themi, për stadium. Ke shumë, po kam përshtypjen është edhe një. Ariola është serioze kur vjen në stadium, po ka shumë femra të bukura, të cilat nuk është çështja vetëm të ketë dekolteja, po është fakti që ikin. Rike Roxhi e bëri dekolten. Absolutisht po, edhe ajo me dekolte atje u bë fashën gjithë botën Rike. U bë, realisht po. Është edhe një mundësi e mirë për të shfrytzuar. Ka edhe shumë femra të tjera të showbizit, të cilat e shohin si një mundësi, po sigurisht edhe derbin për vendin që ne jemi, por në kompeticione të mëdha, në Champions, në Europa League, në European apo botëror, gjejnë një mënyrë për të tërhequr vëmendjen dhe më pas përfitojnë shumë atë mëdha nëpërmjet Instagramit dhe reklamat si funksionon. Po për të kthyer ke derbi. Është një ndeshje që të dy trajnerët duan ta fitojnë. Tirana ka një start impresionues pra në këtë periudhë në fazën e tretë dhe kërkon të vazhdojë me këtë ritëm për të synuar dhe për të shkuar atje ke dëshira e madhe, aspiratat e drejtuesve që është titulli kampion. Sigurisht derbi me Partizanin nuk është përcaktues, por do të vendos shumë sa i përket shanseve të Bardhë Bluve për të qenë dinjitos dhe për të arritur ato objektiva që ata i kanë vendosur vetes në fillim të kampionatit. Sigurisht Tirana në këtë ndeshje, duke pas parasysh elementin tifoz, që është një faktor shumë i rëndësishëm, karikimi, besimi, aspekti sportiv, forma, gjendja psikologjike, motivimi që lojtarët kanë, janë shumë elementë që janë pro Tiranës, por nga ana tjetër derbi ka treguar se jo gjithmonë fiton ekipi që është më në formë, jo ekipi që është gjithmonë i karikuar dhe i mbushur me besim. Partizani sigurisht po kalon një moment delikat, le ta themi, në kampionat, ka pasur ulje ngritje barazimi me Ballshin, momenti
disa lojtar unë patjetër, por ti direkt zakonisht Partizani ai shkelën. Janë disa elemente që e kanë penalizuar Partizanin, sigurisht ndryshimi i trajnerëve, klima, polemikat që kanë qenë skuadër kohët e fundit pavarësisht se gjithçka është bërë publike dhe këto patjetër që ndikojnë dhe janë të rëndësishme, do ketë një lojtar shumë të rëndësishëm si Lorenz Trashë i cili nuk do të jetë i gatshëm, jep një kontribut madhësh shumë i rëndësishëm për ekipin në fazën sulmuese por edhe në mbrojtje. Se nuk do të jetë prezant? Është dëmtuar, pse një dëmtim ndeshim me Bylisjen dhe do të mungojë disa javë, 3 javë larg fushave të Blerta dhe sigurisht është një mungesë e madhe. Nga ana tjetër Partizani ka dhe mungesën e një golashnuesi, le ta themi, pasi Solomon Brown nuk kanë arritur të bëjnë asgjë nga ato që pritej të bënin. Dhe sigurisht kjo ndikon në skuadër, por kanë një Telush i cili po bën edhe golashnuesin, është një lojtar shumë i fortë në mezin e fushës, ka arritur të bëjë ndeshje mjaft mira, shënon, asiston, ka arritur ta nxjerrë Partizanin nga ato momentet vështira. Po edhe Tirana sigurisht nuk është se ka një sulmues goli, le ta themi që shënon 14-15 gola, siç ka Kuksi i Shkurtaj, na Polaçi, na Ubuezën. Megjithatë është ngoh Torasa, Kale, Kobina, të cilët nuk shënojnë shumë, po janë prezent, krijojnë, asistojnë. Edhe janë këto lojtarë, kjo katërshja e sulmit, të cilët kanë bërë diferencën në këto takimet e fundit dhe Tirana ka patur këtë ritëm. Një ecuri fantastike, le ta themi, sigurisht. Përsa i përket renditjes në kryet listës, sot që po flasim, është Tirana, diferenca me Partizanin në vendin e tretë është 6 pikë. Interesant është fakti se në 13 vjetorin e kaluar, pra ku Tirana arriti atë përmbysin e madhe, le ta themi, fitore në fund, ishte minus 6 pik nga Partizani. Sot është Partizani minus 6 pik nga Tirana. Dhe kjo e bën interesante, por kjo të regon që sa shumë dhe sa shpet mund të ndryshoj rënditja, klasifikimi, sa shpet në gjithë një skuadër dhe mund të zbresi. Sigurisht duhet... Po kjo flet edhe për një futbol jo fort stabil në Shqipëri. Kjo të regon që është kampionati fort realisht, sepse janë shumë skuadrat të cilat janë shumë afër njëra me tjetërën, me përjashtim të dy vëndeve të fundit cilat flamurtari, luftari, leta themi që i kanë mbyllur logarit me qëndrimin superiore, matematikisht ende jo, por me aspektin e lojës, mënyrës, atë që kanë treguar në fushë, janë shumë largë, nuk kanë financa, kanë probleme ekonomike, nuk kanë lojtarë, janë shumë faktorë të cilat kanë bërë që ato skuadra tjenë aty ku ndodhe në klasifikim. Sigurisht ka një luft edhe më të ashpër përsa i përket e Europës, pasi janë 4-5 skuadra që janë aty, është Euta, është Laçi, Vllaznia, e synon, Bylisi pa tjetër, është një skuadrë që ka impresionuar në këtë periud, le ta themi, që nga starti kampionatit, por sigurisht që për titull janë tre korsi, tashmë duket sigur janë darë, ka i diferencë të caktuar me pjesën tjetër të skuadrave, është Tirana, Partizani dhe Kuksi. Pavarësisht rezultatit sot, sigurisht Partizani do jetë një ekip që do e synoj deri në fund titullin kampion, por në rast se nuk arrin të marrë rezultat pozitiv, atëherë gjithçka do bëjmë me vështirë. Në rast se marrim një fitore hipotetike Tiranës, dhe diferenca do ishte 9 pikë, mbetet edhe një fazë dhe shumë e vështirë për të rikuperuar. Sa është diferenca midis Kuksit edhe Tiranës? Sa pikë ka Kuksi në këtë moment? 2 pikë. Kuksi është gjithmonë aty dhe është gjithmonë... Këtë telefoni, mund të... është gjithmonë skuadra që është ndërtuar për titullin kampion, ka bërë shumë mirë. Po të majtë tifozat Durrësit, po më thonë nga regjia. Tifozat Durrësit, sot është krye fjallë është derbi... Që që nuk bësë... Po e marrë në ta, më thanë, Dilonin. Po, po. Dhe... E 2 minuta ko kemi, po. Dhe e sho realisht një ndeshje shumë bugur. Një ndeshje që... Kusë të fitoj, pra kusë të fitoj, Dilon? A e vimi bastë. Apo na jetë një gjyqë qeveria, po vëmë bastë. Jo, bastë e vazhdojnë vjenë, por nuk ve bastë, por... A e vimi bastë bashkë. Unë të fitoj Partizani, sot e vdekme. Kurse unë them që do jetë një ndeshje shumë bugur, do ketë spektakl, do ketë gola. Si lejohet. Si lejohet? Shiko, derbi shumë e vështirë të parashikosh, edhe trajnerët, futbolistët, analistët, në konferencët për shtypë, deklerata për media, ata që kanë drejtuar, që janë brenda skuadrave, asnjëherë, sigurisht që dëshira, ego është e madhe për të fituar dhe për të... E aq më shumë këtë derbi që ka marrë për masat jashtëzakonshme, por... Nuk mund të arrish të parashikosh, sepse është një episod, një moment, një sekond, në fund fare vendoset derbi.
Dhe tensioni midis tensioni është i madh, tifozët do të ndikojnë shumë, do ketë koreografi të jashtëzakonshme. Siç ka ndodhur në derbet e fundit, pra nëse futbollistët janë fush dhe duan të fitojnë derbin e tyre, janë edhe tifozërit, tifogrupet të cilat duan të fitojnë derbin në shkallët e stadionit, pra kush e bën koreografinë më interesante, kush tumbon më tepër. Siç do të jetë një show i vërtet me pak fjalë në derbin e kryeqytetit ditën e sotme në orën 19:00 do të luhet ndeshja Tirana Partizani. Nuk e di nëse policia i ka marrë të gjitha masat, sepse kam përshtypjen disa rrugë do të bllokohen ashtu siç ndodh në çdo. Absolutisht po, rrugët në afërsi të stadiumit do jenë të bllokuara të gjitha, tifozët duhet të futen një orë diçka më parë në itinerarët përcaktuar. Po, në stadium për shkak që të eliminojnë radhë gjata. Por duke futur ato elementet e show-t që thamë që Tirana ka menduar t'i bëjë, do jetë marketuese që t'jenë më parë në stadion dhe krijohet edhe një atmosferë akoma dhe më bukur edhe për ekipet kur zbresin fushë dhe bëjnë gati atë nxemjen para startit takimit. Janë marrë shumë masa, nuk do lejohen që të ynë fëmijët në moshën 16 pa lejen e prindrit, pa prindrin, pra shumë e rëndësishme, po pa shoqëruar, duhet ta themi. Po, por nëse e dy çuna të lënë me hyn stadion, apo thon duhet të jetë. Po nëse do ikim klub tani. Do ikim klub mirë thotë Loni. Jo se ka lokale thon duhet të jetë shoqëruar, ose jo, kështu në pishina për shkak të jetë shoqëruar, s'lejoj të. Nuk ndodhin këto gjëra. Stadion të lënë me hyn me çuna, domethënë. Kjo është e sigurt. Lën ty edhe me ferma, mund marrësh edhe dy ferma. Me ferma shipin lën kudo, po me çuna. Kjo është pozitive. Edhe Loni duhet ta mbyllim. Okej, okej, mbyllim vetëm një element fundit që dua ta them që është shumë e rëndësishme për tifozët, të cilët të dyja kampeve duhet të kenë shumë kujdes, gjithçka monitorohet me kamera brenda stadiumit, jashtë stadiumit. Cili do person që bën shkelje në stadium do dënohet, do marrë masën për kace, pasi mund të identifikohet lehtësisht, nuk do lejojnë tifozët me maskë ose ata që mbulojnë fytyrën, për shkak që policia ta ketë më të lehtë për të identifikuar. Duke marrë shkas edhe nga ngjarja fundit që ndodhi në ndeshjen me Tiranën dhe Kuksin, pra ku thyen shumë stola, u morën masa që mos përsëriten më. Tifozët të cilët bën këto shkelje shkuan në rajon, disa u gjobitën me burg, disa të tjerë tre persona me gjob. Pra për t'i eliminuar gjithë elementet, duhet kënë kujdes tifozët, dhe tyre e tyre që të bëjnë një fest dhe t'japin për masa tjera derbit. Ne presim një show të vërtet mbrëmjen e sotme, ne do të shihemi besoj bashkë në stadium, sigur se ndodhë po në çdo ndeshje. Po të gjuat në një stadium që e bon shi, ja. Pri, mund t'je mund. Mirë, Drilon, koha me ty nuk na mjafton as njerë këtu në studio, po do të kemi prap javën e ardhshme për diskutuar në lidhje me këtë ndeshje, po edhe me surpriza tjera që presim nga futbolli shqiptar. Absolutisht. Faleminderit shumë Drilon. Fluturon koha, këtu është kënaqësi të jem gjithmonë me ju. Edhe për neve nga redaksia e sportit këtu në Radio Televizioni Nora ishte Drilon Xhepollari. Hiq atë se nuk të takon ta mbash. Sot Tirana me fitore, kështu shpresojmë dhe me zemër gjithë neve këtu staf me përjashtim të njërit.